Sheshi i Izraelit u mbush me buzëqeshit dhe energjinë e 10 fëmijëve të cilët u bën pjesë e festës përmbyllëse të kampit veror i buzëqeshit Verës. Pas një vere të mbushur me aktivitete, lojëra dhe eksperienca të bukura, fëmijët festuan së bashku në një atmosferë plot ngjyra, argëtim dhe kreativitet. Aktiviteti solli lojëra, performanca dhe këngë krijuese, duke i dhënë ngjallëri një prej hapësirave publike më të frekuentuara të qytetit. Për fëmijët ishte një pasdite e veçantë që shënoi fundin e një kampi veror të mbushur me emocione, miqësi të reja dhe kujtime të bukura. 30 ditë të mbushura me aktivitet, gëzime të qeshura, aktivitete por dhe kujtime pafund për fëmijët, sot i vjen fundi kampit veror i buzëqeshit Verës. Me një festë të gjithë të madhe me të gjithë grupet, me 5 grupe të mëdha të qytetit, të cilët grumbulluan gjithsej rreth 300 fëmijë që morën pjesë në kampin i buzëqeshit Verës, të shpërndar në 5 pikat e qytetit, në 5 qendrat e tona komunitare, si dhe në njësinë administrative rrethina. Ishte një verë e paharrueshme, e mbushur me aktivitete që Bashkia Shkodër gjithmonë vën fëmijët të parët. Gjithmonë jemi këtu për t'i dhënë atyre buzëqeshje, por dhe kujtime pafund gjatë sezonit veror. Ky kamp organizuar nga Bashkia Shkodër me synimin për të ofruar fëmijëve një verë aktive, edukative dhe argëtuese në një mjedis të sigurt dhe gjithëpërfshirës.